emrin e Zotit Mëshiruesit i Shërbësit, i Zotit Shtëpisë, faleminderit për pritjen. Në emër të Hoxhit Ahmetit dhe Hoxhit Ismet, ju falenderoj për zemër. Jemi ndërtuar se në këtë ditë verë, në këtë ditë për stinës verës, për një moment madhor për martesën e gëtrinjëve tonë, duke lutë Allahun Zot Xheleshanu që të jep shëndet, mbarësi, me kuptim me jetë lumtur e gjatë. Trinjet tonë të jenë shembull për një jetë të ndershme, dëgërshme sipas besimit të pastër të Islamit, sipas traditave tona, pas të kombëtarëve shqiptare. Martesa si tradit ka qenë tradit e forëve tonë, pejgamberëve tonë, edhe si porosië e Zotit Xheleshanu në Kur'an. Ones duke mos u zgjat më shumë, për me ju lanë hapësirë dhe daunave dhe të bonave, sepse është një ditë feste, harmonie, gëzimi. Bashkarisht e bëjmë një dallë që Zoti ta bekoj këtë martesë, edhe familjeve të japë me kuptim e miqësi të mirë e ndershme për sa këtë jetë. Të gnoj dy ajete nga Kurani Fisnik që më beku Zoti këtë martesë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وصدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لله الفاتحة آمين بسم الله الرحمن الرحيم Falënderimi qoftë për Zotin e Madhëshëm, i cili në librin e tij të ndershëm ka thënë dhe martoni të pamartuarit dhe të pamartuarat, robërit dhe robreshat e ndershëm, se nëse janë të varfër, Zoti jep begati mirësi, se Zoti është bular dhe i gjëdishëm. Paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi Muhamedit alayhis salam, i cili thotë martesa është traditë e imja dhe kush nuk vepron sipas traditës time nuk është në rrugën e mia. Në emër të Zotit dhe sipas traditës pejgamberit alayhis salam. O Zot, bëje këtë martesë të mbarët e begatshme. Lësho mes tyre prehje, dashuri, qëndrueshmëri dhe mos lejo mes tyre të ketë përçarje, ndarje, urrejtje. O Zot, bashkoj këta dy ashtu siç e ke bashku Ademin me Havën, siç e ke bashku Muhamedit me Hatixhen dhe siç e ke bashku Aliun me Fatimën Bismike. O Zot, begatoj këta dy me pasardhës të hajrit mirë të ndershëm. Jep ju jetë të gjatë dhe furnizoj me një furnizim të mirë e të gjerë. O Zot, neve na jep trashëgimtar dhe bashkëshort mirë ndershëm që na bëj neve të lumtur, edhe neve na bëj prisë të besim drejtë. O Zot, na fal neve prindërit tonë dhe gjithë besimtarët ditën kur të dalim për tonë llogari. I pak meta je o Zot i plotëfuqishëm, pranoj këtë dua lutje, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. You go for eyes. Our Father,